Përplasja e midis qeverisë dhe institucionit të presidentit pritet të thellohet edhe më tej pas propozimit të papritur nga ana e ministrit të drejtësisë Nasip Naço për të larguar nga kryesimi i Këshillit të Lartë të Drejtësisë kreun e shtetit. Në konferencën e rrjetit ballkanik dhe mesdhetar të konferencave gjyqësore, gjatë fjalës së mbajtur Naço propozoi ndryshimin e kushtetutës për të larguar nga ky Këshill edhe ministrin e drejtësisë për t'i dhënë fund politizimit sipas tij. Mund të jetë vendi për të rivlerësuar edhe një herë pjesëmarrjen në këtë organizëm të Presidentit të Republikës, si kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë dhe duke kaluar këto kompetenca kryetarit të Gjykatës së Lartë. Ky propozim vjen në sfondin e një mosdakordësie të thellë midis palëve sa i takon në reformës në drejtësi, reformimit të KLD-s apo çështjes së shkarkimit nga parlamenti të nënkryetarit të këtij institucioni Elvis Cefa pak muaj më parë. Frymën e korporatës apo vetë qeverisjes në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, kushtetut bërësi e ka futur me qëllim caktuar për ta bërë gjykatën të pavarur nga ndërhyrjet e legjislativit dhe të ekzekutivit. Presidenti Nishani nuk ka dhënë deri më tani asnjë qendrim lidhur me kërkesën e papritur të ministrit të drejtësisë, ndërsa përfaqësuesi i delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë kërkojnë nga politika shqiptare të bëhet kujdes për të respektuar pavarësinë e gjyqësorit dhe të luftohet korrupsioni në radhët e drejtësisë.